Shembull, tu duna me marrë shembull Sabri Fizllani, I cili është I pakrahasueshëm në krahasim me moshën që është tash. Kërrejt që kem pasur kon telefon e shtëpi dhe ai vonë kur ka telefon e shtëpi, domethënë as internet as kur gjë. Por me marrë informat, me shku deri në pe, u dash me hyp kerët me shku deri në pe. Mujtë ai në pe mos me pas telefon, fillim për shembull, atë këto kanë shumë o kanë jeta pak ma u dash me I dhon vetit ma shumë kohë. Tash t'i kryn punë cilat mrena ditës s'kishe mujtë me kry, këtu I kryn për 5 minuta. Kjo është ona mirë pozitive në që se këshyrim këtë zhvillimin global që është bon në përmes informatis. Edhe që është pasunia juve, po kur qysh zbër me të relaksua e me thonë që adin është mirë me, prapë thëmë, është mirë me gropu ma shumë për gjanat elementare tjetër, se informator. Kur shikoj informatorën e ka dhe botë ndorë, do me thonë ata që e kanë bërë internetin, për çfarë na kanë mashtru. Po nëse ndalemi në aspektin e muzikës, edhe sot e dim që sa e shpejt është ndoshta që të krijohet një këngë, dhe ju keni kalu krejt ato periudha, edhe në incizimet më të vështira, ndoshta kur... Unë për shembull, tu duna me marrë shembull Sabri Fizllani, I cili është I pakrahasueshëm në krahasim me moshën që është tash. Dhe koha kur ka qenë festivalet, kur ka në orkestri madhë dhe t'i këndu live, ka pas... Besa dhe në studio ke shku komplet me orkestrën, ke kënu live. Edhe nëse një antar ka gabu, krejt është dash më këty prej fillimit. Prej një dhe më koncentrimit o dash me qenë, si do mësi këngëtarit, se vokali me gjithat është, nuk është tel. është tel, po është tel prej emocionit e prej shumë sanave që nuk më jam, edhe nështë edhe s'kem nevoj mi spjegu. Edhe kur u dosh me shku me bo një kongë, tasht iTunes I bon mundësit, me thonë, s'po di, kush dënë mund me shku me kënu. Veç problemi është që, ka thonë e shkiptarë I madhë Kafka, ka thonë, se kom ditë që është bota me ka shumë mas, ka unë kom shku me ftyrë temen. Edhe ka mërmu që është masin badhë. Po du me thonë që kur futesh edhe sheh sa disa po vjen keq që duna me thonë, edhe pse rinia do të mës mi besu shumë iTunes. Ma mirë është me gabu pak e mës me dhonë kërejt mundësis teknikës për me qenë ti këngëtar. Sepse pamja e rregullan. Edhe zonin rregullan. Po, kur dal me kitë pamje si bukuroshe, si ti dukesh e bukur edhe atje, edhe këtu edhe gjithkon. Po me bo me kënu atje. Që ato ka është të thonë, pasaj po vim brëmjet muzikore. Ku po mbesim? Edhe masa, me problemi kryesor aty I këshyrin me ballafaqimit me të vërtetën. Po këto se, unë s'kom thonë, njeriu ka po vetë vërsimin, unë e këndoj, okej, publiku thotë, okej, super, hajde, no, qa po thuti? Edhe kur delat e mas ki njerës që ka pos në një pjesë muzician të ju thëmë hitet limunade, edhe ti ke bohë një kongë edhe ka hec. Unë e marrë shembull Gangnam Style në kongë hiti maj madhë botë në orë në internet. Një kongë. Ka marru. Dhe me thonë, ndërtimi karierës, për që do edhe është e këtena të Sabriu ku atje, ndërtimi karierës është me faza. Me faza është, sepse ti mrena 10 viteve ndrojnë. Për shembull është muzikë ka ndodhë, hip-hop e ka shkelë rock'n'rollin, e pa drejt. Po qërtë është. Nuk krasot për mu, hip-hopi me rock'n'roll. Po e ka shkelë. Edhe kështu që pa në rast se nuk kapësh me kohën, dhe nuk I shfrytëzon krejt mundësit teknike, po jo rreshët, është me mendimet e orkestrimeve viteve 70-ta, nuk tinglan. Edhe pse është tu këthy, to kapër që jenë të I bo, kove të fundit, marin kokët e vjetra për arsye se po mendoj që kanë qëtë shumë kanë bo kongë cilat kanë kriju një konfuzitet zdina që me gu njeri. Sa që si cilit donë, po mërë, që do ma halë mërë me pas këngëtare. Së më dësha se emnat mi u mojtë me.